Kujtohet 86 vjetori i lindjes së Vaçezelës, këngëtares legjendare të muzikës shqiptare. E lindur në Lushnjë më 7 prill 1939 dhe ndar nga jeta më 6 shkurt 2014 në Basel të Zvicrës, Vaçezela mbetet një emër i pavdekshëm në historinë e artit shqiptar. Karriera e saj jashtëzakonshme nisi në moshë të re, kur në vitin 1962 fitoi festivalin e parë të këngës në RTS me këngën Fëmia i parë, një moment që shënoi lindjen e një idhulli në skenën shqiptare, me një repertor të pasur që përfshin këngë popullore, të lehta, kantata, balada dhe muzikë filmash. Vaçja fitoi zemrat e shqiptarëve kudo. Ajo është një fituese e 12 festivaleve të mëdha, duke ndritur skenën shqiptare për dekada. Në kulmin e karrierës së saj, ajo u nderua me titullin më të lartë të artit në vend, si artiste e merituar në vitin 1973 dhe artiste e popullit në vitin 1977. Vaçezela u largua nga skena në vitin 1992, por zëri dhe muzika e saj mbetën të gjalla në kujtesën e çdo shqiptari. Në këtë përvjetor të lindjes së saj, Bashkia Lushnjë nën kujdesin e veçantë të kryetares zonjës Eriselda Sefa dhe në bashkëpunim me drejtorin e artit që mban emrin e të madhes Vaçezela, organizuan një ceremoni përkujtimore pranë bustit të saj në sheshin e qytetit. Lushnja dhe lushtjarët e kujtojnë Vaçen jo vetëm më 7 prill, por në çdo çast ku muzika e saj dëgjohet dhe frymëzon. Ajo është dhe do të mbetet përjetësisht një ikon. Zëri i saj është si një vals lumturie që sjell dashurinë për këngën shqipe dhe për atë që është e bukur, e ndjeshme dhe autentike. Vaçezela nuk është thjesht një emër arti, por një simbol që jeton përtej kohës. Në 86 vjetorin e lindjes së saj, ne përulemi me respekt dhe dashuri përpara figurës, duke premtuar se emri dhe zëri i saj do të trashëgohet brez pas brezi si një pasuri kombëtare e Shqipërisë.